Reperi i njohur shqiptar Viktor Paloka, i njohur me emrin Unikatil, ka publikuar një foto personale dhe prekëse në rrjetet sociale duke kujtuar vëllain e tij, i cili ndërroi jetë disa muaj më parë. Që nga humbja e papritur, reperi ka qëndruar larg vëmendjes së mediave sociale, duke preferuar të përballet me dhimbjen dhe mungesën që ndjen në heshtje. Në postimin e tij në internet, Unikatil ndan një fotografi ku shfaqet pranë vëllait të tij, shoqëruar me një mesazh të thjeshtë, por të fuqishëm. Disa plagë nuk shërohen kurrë. Kjo frazë tregon qartë se dhimbja për humbjen e Mentor Palokës është ende e thellë, dhe sa koha nuk ka arritur të zbusë mungesën që ka lënë vdekja e tij.